Përshëndetje gjithëve, në këtë video po ju tregoj edhe për website-in adfog.us. Kjo pagun do të thonë 6 dollar 50 për 1000 klikime. Shembull ti, kjo është e kallashme, nuk është, s'ka nevojë me post website apo diçka tjetër, krejt çka vjen, vjen të ky aplikacioni sign up here dhe do të thonë shkruan emailin ton, prap emailin ton, shkruan passwordin, minimum do të thonë duhet me kon 6 karaktere, do të thonë 6 shkronja ose numra, edhe shkruan passwordin në njëjtë prap, konfirmon këtë captcha që këtu, edhe në fund selekton do të thonë që pajtohena me rregullat adfos.us, edhe shtyp butonin join now. Kur të shtyp butonin join now, shumë herë do të thonë duhet që vjen një link që duhet me konfirmuar në email, në inbox, krejt që bën e konfirmon atë link edhe ti je regjistruar, mundesh me ja fillu do të thonë më njëherë. Krejt që bën masanenaj, vjen ti shkruan emailin që u regjistruve, passwordin kyçesh, shtyp butonin login, do të thonë kyçesh, kur kyçesh, atëherë merr lajme, informacione, pa marrë parasysh se ku, mos po them vetëm lajme, informacione, po mund të jenë video e çka do, e kopjon atë URL-n, shembullin po shkoj në YouTube sa ora, dhe po e marr një video për YouTube. Ok, po e bëj që po marr këtë videon, edhe po e kopjoj linkun. Tash vije këtu, këtë rast nuk ju më kyç, po unë po ju sugjeroj që të kyçni se tash nuk ju njihet klikimi, edhe kalon këtu dhe klikon në shrink këtë linkun. Dhe me thonë tash na ka dhonë një link të shkurt. Ky linku i shkurt, tash e kalojmë se si duket, dhe me thonë, e kalon me qëtë linkun e shkurt, dhe me thonë e reklamon ti ku dush në për në social networks, apo website tuaja apo dikun tjetër, pa marrë parasysh e reklamon, edhe që shembull kur dikush e klikon vjen në këtë mënyrë, të veç që po presëm pak, edhe vinë reklama dhe më thonë se këtë mënyrë dhe thot 5, 4, 3, 2, 1, kur t'ja bën skip, atëherë dërgon në YouTube të që e video dhe më thonë që na e kopjum. Kjo është e mënyra shumë e lehtë, s'ka nevojë me post website atë diçka, drejt për drejt do të thonë ti fiton përmes kësaj, pa website, pa kurrgjë hiç. Prapë e lo linkun më poshtë nëse do më regjistrue, atëherë mund më regjistrue dhe me fitu paro online. Për gjithë shqiptarët është kjo. Kaq, faleminderit. Nëse prapë keni ndonjë pyetje, po them rast se keni ndonjë pyetje, a doni më sqaru diçka tjetër ekstra, atëherë të jeni të lirë, domethënë të më pyetni çfarë dush, nuk është problem edhe mundohena domethënë shpejt më sqaru, më ja kthy një përgjigje për atë video.